Miqtë mi përshëndetje, takohemi këtë ditë të shtunë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendet tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Zhvillimi i qendrës me presion të lartë atmosferik në brigjet e detit të zi, por me ndikim deri në vendet tonë, do të bëjë që moti të paraqitet me alternime kthjellimesh dhe vrensiresh të lehta në të gjithë territorin, por më të dukshme do të jenë në zonat malore. Parashikohet që pasdita dhe mbrëmja të vijojnë në të njëjtat kushte atmosferike, duke bërë kështu që kthjellimet të jenë mbi zotëruese në të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit janë rritur lehtë në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luatur vlerat nga 8 në 29 gradë Celsius. Era do të fryhë lehtë me shpejtësi prej 28 km/h nga drejtimi veri perëndimor, dhe përpasoj në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 ballë, po cilat do të jenë kushtet atmosferike për ditën e nesërme. Vijon ndikimi i qendrës së presionit të lartë atmosferik, duke kushtozuar kthjellime dhe vrensira kalimtare në të gjithë vendin, por më të dukshme do të mbeten përsëri në zonat përgjatë kufirit lindor, duke lënë ulësirën perëndimore në ndikimin e kthjellimeve. Ndërsa mbrëmja dhe nata do të sjellin përmirësim të kushteve të motit edhe në zonat malore, duke bërë që kthjellimet të dominojnë të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të rriten në vlerat minimale, por një rënje me 2 gradë Celsius do të sjellë mesdita, duke bërë që maksimumi të zbresi deri në 27 gradë Celsius. Era do të fryhë lehtë me shpejtësi prej 35 km/h nga drejtimi verior, duke krijuar dallgëzimin prej 3 ballësh. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit do të mbeten me motë kthjellë dhe vrensira të lehta. Po ashtu, pjesa e Europës jugperëndimore dhe pjesa më e madhe e qendrës do të paraqitet me kthjellima, ndërsa pjesa veriore dhe veri lindore e kontinentit do të paraqitet me vrensire dhe shire intensiv. Po ashtu, pjesërisht qendra do të përfshihet nga rrebesh shiu dhe stuhi të fortë aere. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë takohemi nesër.